saloni sanitaris Kastra. Modelet më të reja për vitin 2015. Teknik të bardh, elektrik, ujësjellës dhe kanalizim. Elektrik Schneider, Vico, Vitotem, Osran, Legrand, Iskra, Begler, Global, Lezard, Ford, Grenco, Geyer, Mono, Gevis dhe Hyundai. Sanitari ekskluzive, ujësjellës TM, Arco, ITAP dhe CRS-et kanalizim. Ndryqem LED shirit RGB dhe LED panela. Gjendemi në rrugën qarkore në Gjilan. Mund të na kontaktojni në 044 154 520. Saloni sanitaris Kastro.